Maturantët që do të ndjekin degën e mjekësisë, këtë vit do t'i nështrohen edhe konkursit elektronik. Në ditën e fundit të 2022-shit, Ministria e Arsimit publikoi fondin e pyetjeve që do të përmbajë testi mjekësisë së përgjithshme. Ministra e Arsimit Evis Kushi, përmes profilit të saj, tregon se ku mund t'i gjejnë të rinjtë pyetjet orientuese. Si që premtuam, QSHA sapo ka publikuar fondin e pyetjeve për provimin e informatizuar të programit mjekësie përgjithshme. Të gjithë maturantëve të këtij viti që kanë vendosur të zgjedhin këtë program studimi, ju uroj shumë suksese dhe realizim të ëndrës së tyre. Aplikimi konkursit për degën e mjekësisë ka qenë një kërkesë e vazhdueshme drejtuesve të universitetit. Rektori Arben Gjata thot për A2 se testimi elektronik jo vetëm do të përzgjedh më të mirët, por do të shmangë edhe efektivitetin e lartë të notave që është vënë re vitet e fundit në këtë degë. Kemi konstatuar në mënyrë të përsëritur që gati 25 deri në 30% e studentëve kanë një ulje të nivelit me notat që marrin nga gjimnazi 3 deri në 4 nota. Gjë që na bën të mendojmë që ndoshta mund të jenë dhe nota fiktive që janë marrë në gjimnaz. Provimi informatizuar është që ti shkon, gjithë pyetjet janë në hardin e sistemit. Sistemi gjeneron në mënyrë të automatizuar dhe të randomizuar testet, dhe në momentin që ti ke dhënë testin përgjigjen e testit në kompjuter, ty të dalin menjëherë rezultatet që ke marrë. Testimi elektronik për degën e mjekësisë së përgjithshme do të mbahet në muajin gusht, pasi maturantët të kenë përfunduar provimet e maturës shtetërore. Konkursi do të zhvillohet në Tiranë me disa raunde për shkak të numrit të lartë të konkurrentëve, ndërsa pikët e provimit dalin më njëherë sapo kandidati mbyll testimin. Ndërkaq, Ministria e Arsimit ka publikuar për maturantët edhe datat e provimeve të maturës shtetërore. Nisin më 1 qershor me gjuhën e huaj, më 7 qershor mbahet provimi gjuhës shqipe, në datën 13 testi matematikës dhe mbyllet më 19 qershor me provimin e lëndës me zgjedhje.